Lidhja socialdemokrate e Maqedonisë sot përmes skumtesës vlerëson se në 100 ditët e para të mandatit, qeveria ka zbatuar një sër masash me të cilat përparohet mbrojtja civile, përmirësohet dhe lehtësohet jeta e të gjitha kategorive të qytetarëve të Maqedonisë. Deri në fund të këtij viti do të përfundojë ndërtimi dhe furnizimi i 13 sherdheve të reja për fëmijë, me çka arritet kapaciteti për 682 fëmijë deri në fund të vitit, ndërsa kjo tendencë do të vazhdojë edhe gjatë vitit 2018. Dyherë në vit do të ketë harmonizim të pensioneve, sipas harxhimeve për jetesë dhe rritjes së pagave. Pas harmonizimit të fundit, pensionistët do të marrin 2160 denar shtesë për tërë vitin 2017, thuhet në kumtesë. Me këtë rast thuhet se u zgjodh edhe çështja shumë vjeçare e punëtorëve të falimentuar, dhe rreth 3000 persona nga kjo kategori e qytetarëve do të marrin 7596 denar në muaj. Qeveria e udhëhequr nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë vazhdon të realizojë reformat e planifikuara që përmirësojnë jetën e qytetarëve, e përparojnë mbrojtjen sociale dhe sjellin më shumë para në buxhetet familjare, thuhet në kumtesë. Vëmëro të Pomeneja në reagimin me shkrim ndaj kumtesës së LSDM-s, njofton se gjatë 100 ditave të kaluara asgjë nuk është bërë për qytetarët, përveç që shteti, siç thuhet, është në kulmin e kolapsit ekonomik. Nuk ka para as për rritjen e planifikuar të pensioneve, as për rritje të pagës mesatare në 30.000 denar, as madje për pak të mjekëve prej 100.000 denar, njofton Vëmëro të Pomeneja, duke shtuar se parat shpenzohen në mënyrë jo produktive nga ana e qeverisë. Vëmëro të Pomeneja njofton se me parat me të cilat qeveria e ka futur në borxh shtetin, mund të ndërtoheshin 2500 kopshte, ndërsa deri më tani nuk është ndërtuar asnjë. Ministrja Mila Carovska përveç akomodimit të refugjatave për asgjë tjetër nuk mban llogari. Ministrja nuk kujdeset për fëmijët e moshës parashkollore, për pensionistët, për kategoritë rrezikuara sociale të qytetarëve, thuhet në reagim.